Pre ti falje dhe ndim kërkojmë. Salavatet dhe salamet qofshin për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, familjes atij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Xhamati i ndershëm, sot do ta kemi ligjëratën njoftim me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Që ne muslimanët këtë pejgamber i cili është i dërguar si dritë dhe udhërofyes për gjithë njerëzimet deri në ditën e gjykimit, ta njohim, ta dim sipërfaqësisht jetën e tij, personalitetin e tij dhe kështu me radhë. Por ne nuk do ta fillojmë njoftimin me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam prej veçlisë e deri në pejgamberdha, porse masi që është bëu pejgamber e tek ne. Për shkak se ajo është temë në vetë, kjo është temë në vetë. Allahu azza wa jall për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam thot: "Walakin rasulullah wa khatamun nabiyyin." Të ta dini se kjo është i dërguari i Allahut, kjo është rasulullah, të cilin Allahu azza wa jall e ka dërguar, edhe i ka dhënë edhe libër, me të cilën libër do ta thret njerëzimin në dritë, do ta nxjerr prej errësirës së kufrit dhe dalaletit në dritën e hidajetit. Wa khatam an-nabiyyin, edhe kjo është vula e gjithë pejgamberëve. Dhe se nuk ka pejgamber mbas këtij, dhe se nuk ka pejgamber mbas këtij, dhe se kjo është edhe zotëriu i gjithë pejgamberëve, edhe është pejgamberi më i dallum dhe më i veçum i Allahut azza wa jall. Thot Allahu azza wa jall në ajetin tjetër: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir wa dhakara Allaha katira." Thot ju në këtë pejgamber kishit yrnek, kishit shembull më të mirë. Uswatun hasana, shembulli më i mirë, yrneki më i mirë, të cilin ka mundësi që ti ta gjej si yrnek, ta kesh si udhërrëfyes, ta kesh si biçim në jetën tënde, nga i cili do të marrësh yrnek për punë të mira dhe do të marrësh yrnek se si duhet të largohesh nga e keqja. Limen kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Kjo vlen për ata të cilët besojnë Allahun azza wa jall dhe ditën e kiametit, të cilët kanë frikën e Allahun subhanahu wa taala. Ata e kanë yrnek pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Jo rastisht ajeti kuranor është limen kana, për ata të cilët shpresojnë, besojnë Allahun azza wa jall, për ata të cilët kanë iman në zemrën e tyre dhe besojnë në ditën e kiametit. Ata e kanë yrnek pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ata e kanë biçim pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Përndryshe, çka nuk kupton, ata të cilët nuk kanë besë Allahun azza wa jall, nuk kanë besu Allahun subhanahu wa taala, ata se kanë yrnek pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ata kanë yrnek e tjerë, e kanë yrnek filan artistin, e kanë yrnek filan shkavin, e kanë yrnek filan njerin, filan tagutin, filan zullumqarin dhe kështu me radhë. Kurse imanlit, muslimanët e vërtet dhe devotshëm, të cilët kanë zonë besën Allahut azza wa jall dhe besojnë në ditën e kiametit, ata e kanë yrnek në jetën e vet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wa dhakara Allaha katira. Edhe ata të cilët e përmendin shumë Allahun azza wa jall. Edhe ata do të thotë e kanë edhe një cilësi tjetër që kanë bëjnë shumë dhikrin e Allahut subhanahu wa taala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si njeri, si pejgamber është i çel për të gjithë. Krejt njerëzit e din jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Krejt njerëzit e din personalitetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Krejt njerëzit e din jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në punë. Ja din jetën private me shoqërinë e vet. Ja din jetën në familjen e vet, në shtëpinë e vet. Ja din jetën me gratë e vet. Ja din se si ka flenjt ki burr. Ja din se ki burr si ka marr abdes, si ka marr gusl, si është fal namaznate. Është i çel për të krejt. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është i njëjti, edhe në pazar, edhe në punë, edhe në shtëpi, edhe me shokët e vet, edhe me dushmanët e vet, është i njëjtë, një personalitet. Nuk është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tre personalitete katër, ndryshe para televizorit, ndryshe me shokët e vet, ndryshe mas darkë natën kur s'e shef kurkush, e ndryshe kasabaj kur vjen pijan të shtëpive. Jo, ki burr i madh, ki udhëheqës, ki lider i këtë njerëzimeve, është personalitet i qelt për krejt.
krejt një personalitet është ai, një njerëzillok e ka, me krejt është i qeltë. Nuk është sikur se liderët apo njerëzit e rëndom të cilët shiten se janë lider. Ai ndryshe është në punë, ndryshe është në shtëpi, ndryshe është natën kur se shef kërkush, ndryshe është me shokët e vet, ndryshe është kur nuk është në rrarin e punës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i qeltë për të gjithë dhe se ne i adim ketë detajet, ketë imsinën se jetës e vetë. A ka një gjotë të cënë gjonë nëse din për pengamberin s.a.s. Nuk ka. Gjdo sen të din për atë. Ama emi të vetëdishëm ne se ka gjonat të cënë si din mas për vetë vetën. Nuk jemi të vetëdishëm mas për vetë vetën se i bëjmë disa gjonat. Kurse për pengamberin s.a.s. nuk ka sen të cilë nuk është i njohër. A ka dikush të mundësi të më tregoje se sa kime të barë dhe i ka në krytë e vetë, në mjekrën e vetë, askush për neve nuk e dit. Për kimën e vetë, për kryën e vetë, për mjekrën e vetë. Sot e nejë si radhëllan hu vdish për nga meri s.a.s. dhe në kryën e vetë dhe në mjekrën e vetë i kishtë 14 kime të barë dhe, vetëm 14. Sot sahabiu tjetër nuk e koriti Allahu azza wa jall pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me thinci, me kime të bardha, por se vdiç në krinëve dhe mikrin e vet i kishte 30 kime. Sot sahabiu tjetër pejgamberin sallallahu alaihi wasallam derisa i erdh mosha e pleqëris, nuk i kishte ngritë vet dhe mikrin e vet më shumë se 20 kime. Këshirne. Pse më i përmendi këtë? Nuk është kjo rastësisht. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dihen edhe kimet e bardha që i ka. I dihen edhe kimet e bardha që i ka pas. A na për vetë vetën nuk e dim. Me na pi dikosh sa kimet bardha i kin, kry dhe në mjekër të themi vëllaj se di. Si mi ndalë kur mi numru. Kurse sahabët për nga meri s.a.s. Gjdo sendja kanë numru. Gjdo sendja kanë numru. Deri sa thot një dit, një shoki për nga meri s.a.s. Deri sa ishmi bashkë me për nga meri s.a.s. Erdhë një njeri duke folë për nga meri s.a.s. Edhe anisi që ti silën të kolla për nga meri s.a.s. A e kishtë të theke, ridan e gjume për mi shpin, për mi supa. Për mi supa të veta, për mi shpapa të veta. Edhe për nga meri s.a.s. Kur e pa se ki qka don, e kuptoj, a ju silë kjo kolla. Sikur se shtash dukush marë të musilë o kolla hozës. Qka du t'i thamë on? Thamë, ja ri hundzu, ja shka. Musëm për nga. Pejgamberi sa sallallahu alaihi wasallam ka thënë duke marrë të fjalën. Edhe pejgamberi sa sallallahu alaihi wasallam kur e ka pasë çka don, e ka shpluar ridan e vet. E ka shpluar çka shpinën e vet. Pse ai kish pas ardh ta shofë vulën e pejgamberisë të cilën e ka pas pejgamberi sa sallallahu alaihi wasallam shpinën e vet. Edhe çka bënë? E shtini dorën në shpinën e pejgamberit sa sallallahu alaihi wasallam, e shtini dorën në ridan e pejgamberit sa sallallahu alaihi wasallam, edhe tha me të vërtetë që ke pejgamberi apo. Shirni, qëfar sinceriteti me njerëzit, ka leju që ti afrot dikush nga të ftyrës vetë, si e ka njef kime të bardha. Ka ardha i sahabia dhe ka thonë, prit pak e Resulullah. 1, 2, 3, 4, 5. Kështu kanë bo me pengamenin, së sëllën. Ka thonë, prit pak e Resulullah, shplej kryet, se kryet e pengamenin, së sëllën, kur s'ka ne qplut. Ka thonë, ja Resulullah, shplej kryet, du me t'i pa kime të shka i ki. Ja ka hek, imamën që e ka pasë. Ja ka shplu krit, edhe ka fillu me a njef kimet e bardha në krinë e pengameri sasënë. Pse pengameri sasënë, si pas gjitha transmitimeve që përmenden, nuk ja kam pa flok shok të vetë ma shumë se 4 herë. Vetëm 4 herë është pa pengameri sasënë me kryet shplume. është pa normal në haqë kërë e shkonë. Edhe 3 rastet tjera. Natyrisht shpinë e vetë ka nejtë me kokë shplume, me kryet shplume. Ama para sahabëve, 4 herë thuhatë. Edhe kjo është se pejgamberi s.a.s. akon i qelët për krejt. Akon i pashëm për krejt. Personaliteti i ti ka qenë publik. Personaliteti i ti ka qenë publik. Është ligja Allahun të azogjel që jetë e pejgamberi s.a.s. të jetë e rujtër dhe e mbrojtër. Edhe jerasisht gjitha këto detajet të cilët na i përmendim i kanë rujt dhe muslimant i kanë përcjell bes pas brezi. Që krejt na me njoft këtë pengamber tonin i cili pengamber. O shpjesë e shahadetit ton.
në gjithë mi eshedu en la ilaha illallah. Ama me kash nuk jetë ama musliman. Dush me thonë, wa eshedu enne Muhammeden abduhu wa rasulem. Kjo është pjesë e shahadetit ton, pjesë e besimit ton, pjesë e imanit ton. Edhe këtë Allahu Azza wa Jalla, jo rastësisht, për këtë sebeb, e kalon listë të ti, regull të njerëzimit, që ky sunnet, kjo jetë e ti me qenë e njohër dhe mu bajt bes pas brezi. Edhe ky sunnet nuk ka mu ndërprej asniherë. Kështu e kemi gjetë na që o gjallart, djetart, me na folë për pengamenin së sëllëm, edhe kështu kena me vazhdu. Që kretë na të kemi informata për këtë burë të madhë. Edhe për qatë pengameri s.a.s. personaliteti i ti është personalitet për të cilën ne du të me marën yrnek. Edhe të mos e lejmë që evlatët tonë të kenë yrnek qka artistat e ndryshëm, të cilët janë të degenerum, janë të presht, janë njerës të cilët para televizoreve duken me laqe, ama mas televizorit njerë, matë keq, matë deviu, matë presht nuk ekzistan. Njerëzit të cilët promovojnë vlerat të këqija, njerëzit të cilët nuk kanë njerëzi, nuk po thamë burni, njerëzi nuk kanë, e me njim burni balë dalin beter grave. Edhe qka e vlatë të tonë fatkesisht, në munges të yrnekit të mirë, i marin yrnek, qka artistat të televizorat. I marin yrnek gazetarët e ndryshëm, të cilët janë njerëz të ligë, njerëz të presht, njerëz të pamoralt, të cilët njerëz nuk i do shpia e vetë, nuk i do as populli i vetë, të cilët njerës kur vdesin, nuk ka ku shiqon të vorët. A e vlatë të tonë, flasin si ata, e vlatë të tonë, veshën si ata, e vlatë të tonë, hecin si ata, e vlatë të tonë, e marin regullin në jetës së tyre. Kjo është për shak të mungesës së komunikimi tonë me ata. Kjo është për shak të mungesës së yrnekit më të mirë që është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe këtë yrnek, i cilë është yrnek i qartë, i mirë, i cilë e promovon vlerat të mira, thret në iman, flet në moral të mirë, thret në devoshmëri dhe në takvallëk, na e kemi lënë ma shpine, kemi marë yrnek, loj leshperi. Kështu i themi, loj dhe njerit prisht të, moral, të pamoral që më degenerun, e vlatë të ton i kanë marë ata për yrnek dhe shembon, pse? Pse e vlatë të ton, Allah nuk e din emrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allah nuk din me thonë Muhammed, Rasulullah. Pse? Për shak se ne, dhe të thotë, e kimi anashkalu sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kimi anashkalu personalitetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe në munges të kësaj, ndodhin dhe të thotë, gabime të ndryshme. Kam ledzu, se në djetartë, kam ledzu jetë të njerëzve të ndryshëm, jetën e tyre, personalitetin e tyre, devoqëmërin e tyre, edhe kur të ledzësh për ata, apo na kur flasim për haxalartë të sëtë kimi mrina, për miderizat e shkupit për shemo, kur të mash dhe të ledzësh jetën e tyre, kur të mash dhe të ledzësh personalitetin e tyre, edhe pse janë dhe të kitë në regullë, ama njëse në zemrën e njerit vjen se unë nuk kam mundësi me mërin këtë. Ama kur të lezësh për pengamberin s.a.s. Kur të lezësh për yrnekin më të minë në ruzë dhe në toksor, e shë se ki burë ka mundësi që më bëjt të ban. Ka mundësi që këtë burë me mërin. Ka mundësi që këtë burë me pasu. Ka mundësi që edhe ti më bëjt si pengamberin s.a.s. Me marë moralin e ti, me marë sjedhin e ti, me marë ibadetin e pengamberin s.a.s. dhe kështu me radhë. Edhe kjo është mucize në vetë të cilën mucize ka dhonë Allahu Azza wa Jalla pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Që çdo kush me mujt me pasu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është yrnek për krejt. Është yrnek për thirrësin, është yrnek për hoxhën, për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkon hoxh. Është yrnek për mësuesin, për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkon mësues. Është yrnek për burrin, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkon burr dhe akon i martuar me dhaj ka pas gra. Është yrnek për tregtarin, për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bërë edhe tregti. Është yrnek për mësuesin, për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas edhe nxënës të vet. Është yrnek për çka? Për mishterien, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë edhe mishteria e dikujt. Është yrnek për pazargjin, për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka shkuar edhe në pazar.
Për lene se ka shku edhe në pazar, por se ka pas edhe ajt e izgën e vetë, edhe ajt ka shit, edhe ka pas madhë. Ashtë të rënek për punëtorin, për shak se për nga me i sësërëm, o shkon edhe punëtori dikujt, o shkon punëtori Hatijës, radiallahu anha, për shak se për Hatijën, radiallahu anha, ka marë madhë dhe prej në Medine, atë madhë ka që deri në Siri. Ashtë të rënek për nga me i sësërëm për të gjirin i cili shkon për me bo trekti, sigur se trektarët e tonë të cilë sot shkojnë deri në Kinë. O shërnek edhe për ato, se pejgamberi sa sërë me 1000 kilometra ka uftu në atë vakt prej Medinës deri në Siri. O shërnek për seferien, për shak se edhe pejgamberi sa sërëm ka dalë në seferi. Edhe krejt këto janë shkrume me milimetra, se si ka konë në shpinë e vetë, si ka konë në tezga e vetë, si është sjedh me shokin e vetë, si është sjedh me grunë e vetë, si është sjedh me ortakin e vetë, sepse ka pas edhe ortak pejgamberi sa sërëm. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është yrnek edhe për ata të cilët kanë hajvan. Për shkak se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pas kuaj, ka pas deve, ka udhëtuar me kuaj, ka udhëtuar me deve dhe kështu me radhë. Por çdo send e gjejmë yrnek për këtë burrë të madh. Ama pyetja dallimi kush se ne a dojmë me marr yrnek pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, a dojmë me marr yrnek njerëzit e prisht. Njerëzit të cilët janë për me marr yrnek. Qëta është të i përmendim tre raste ku personaliteti pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mjeta e ti ka qenë e qelë për kretë. Por se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe të thotë, lene që s'ka pas kur gjotë më sheftë. Por se dhe qortimin dhe një kër e ka qortu Allahu azza wa jalla, akonën në apla, akonën në mejdan. Dhe njerë Allahu azza wa jalla ka qortu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i ka dhonë vërejtje pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ama kjo kur s'ka ndodhë më sheftë. Edhe pse ka pas mundësi me ndodhë kjo, por se Allahu azza wa jalla e ka lënë kështu liçtë të ti për me tregu se ki pejgamber është i qelt me ka krejt. Në krejt aspektet është i qelt. Kur gjus kot më sheft ki pejgamber? Pse po ndodhë kjo? Që mos më ardhë dikush dhe me na thonën pejgamberi juve kështu ka bu para juve, më më shpine kështu ka vepru. Ja, për pejgamberin të kur kusë të në thote kështu. Se edhe vërejtjet i ka pas në apla, edhe vërejtët i ka pas publike, krejt i kanë ditë vërejtët, të cëtë vërejtët e ka drëtu Allah Azza wa Jalla për nga meri s.a.s. Thotë Allah Azza wa Jalla, wa idh të kulu lilledhi enam Allahu aleyhi wa enam të aleyhi emsika aleyke zaujek. Shumë rast interesant të kjo, majnë e menë gjemat. Wa attaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha. Është një rast, është një rast ku te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vjen një sahabi Zejdi radhiyallahu anhu. Po ja tregoj edhe emrin. Ky sahabi është Zejdi radhiyallahu anhu. Edhe Zejdi radhiyallahu anhu vjen dhe pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për gruën e vet, të cilën gruaja kishte pas vendosur që me lëshu. Të cilën gruaja kishte pas vendosur me lëshu, me bë talak, me shkrorizum. Edhe kur vjen kjo e pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, thotë ja Rasulullah, unë kam vendosur që ta lëshoj gruën time. Çka po më thon? Kurse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në çat ku ka pas nevojë për një gruaje. Ama nuk i ka thonë në lëshoje që ta marr unë. Por çka i ka ardhur marrë, edhe i ka ardhur rënd, edhe i ka thonë marrë gruën tonë dhe mos e lësho. Ma e gruën tënde dhe mos e lëshon. Edhe pse në zemrën e ti e ka ditë se ka nevojë për një gruaje, dhe sikur se Zejdi ta kishte lëshu këtë gruaje, do ta kishte marrë më një herë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. E Allahu azza wa jall më një herë zbret ajet kuranor. Më një herë ja tërheq vërejtjen pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Wa ithat wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi. Sot edhe kur i thave ti atij, të cilën Allahu azza wa jall e bekoi, po lene se Allahu azza wa jalla e pat beku ati, pat dhon mirësi, edhe ti ati me një farë mënyrë ke pas bohi mirë maherët. Emsik alejke zaujek, edhe ati kur i thave ma e gruin tonde, mos e lësha. Wa attaqillaha wa tukhfi fi nafsik. Thot ki frikë Allahu azza wa jalla. Ki frikën Allahu azza wa jalla. Thot kurse ti në zemrën tonde, e mshef atë se ki nevoj për atë gruje. Pse për e mshef? Thuj, ma Allahu mubdihi, thot të di se Allahu azza wa jall
Edhe atë që më shef në zemrën tonë dhe ka me nëzirë me danë, ka me nëzirë në shesh. Wa takhsha an-nasa wallahu ahqqu an takhsha. Sot edhe ki frikë për njerëzve, sot ta di se Allahu ta zëgjër dushmi pas frike, jo njerëzve. Edhe ky ajet kuranor ku zbret, nuk i zbret për nga meni së sërëm duke qenë a im shef në shpinë e vetë. Zbret duke qenë para shok vetë. Edhe lene se zbret duke qenë para shok vetë. Allahu a zëgjër e urdron që ketë ajet edhe me ledzun namaz. Krejt e kuptun se për nga meni sallallahu alaihi sallam e ka dashtë atë gruje, ka pas nevoj për atë gruje, edhe së është frikë për Allah, përse u frikë për njerëzve. Para me ndoni, qëfar personaliteti i qeltë, këtë gjonat i dijen ati, edhe gabimet kur gabon dhe njerë ki për nga merë, Allah o zëgjel janë zëllë me danë, ja tërhejqë vërrejtën para këtë njerëzve. Edhe pse Allah o zëgjel ka pas mundësi që këtë vërrejtën me adhom shef për nga merë, sasën, kur kush musta dije. Ama qka e boni haptazi që krejt me kuptu se qka ndodhi me këtë ndodhi. Tregimi tjetër është tregimi me Abdullah ibn Ummi Mektumin. Tre tregimi do t'i tregoj dhe do t'a ndërprejmë këtë ligjerat. Abdullah ibn Ummi Mektumi një dit për dit vërte për nga mejri sallallahu alaihi wasallam deri sa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ishte duke ndejt me zënginat e Mekës. Ishte duke ndejt me zënginat e Mekës, me pasonik të Mekës. Për çka? Për tijaret? Jo. Ato i thirke në fej. Ato i thirke në fej. I kishë mlejnë ato kryetart, ato deputet të Mekës, gradonacionikat, kryetart të komunave, krejt i kishë mlejnë me një vend, edhe ju bëjke davet ative për nga mejnë i sallallahu alaihi wasallam. Edhe çka ndodhë? Ndërko, vjen Abdullah ibn Ummi Mektumi, i cili ishte i verëbër, i cili nuk shifke, ishte qartë, s'kishë sinë. I cili ngrati ishte fukara. Kishte ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me vetë diçka. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka ndodh? Në këtë rast ju jep përparësi kujt? Atimve të mëdhëve, atimve të cilët ishin me post, atimve që ishin deputet, ishin të mëdhëjt të Mekasit. E Allahu azza wa jalla më njëherë ia zbret vërejtjen pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Zej thot: عبس وتولى أن جاءه الأعمى ثوت من يال عبس وتولى ثوت شكاون شكان دوذي ثوت أوفران اكثي شبينن كوريير كوش أن جاءه الأعمى كوريير چوري كوريير آي تيدي نقاسي يا ترهيكي وريتن من يال پنغامبيري صلى الله عليه وسلم إذا كيو سورة لزو ديري صوتو كالدو دي كامو لزو ديري دي تنكامين vërejtën të cënë ja drejtoj pengamberit sallallahu alaihi wasallam. Që me tregu se ky pengamber është i qelë për krejt, s'ka kur gjom shef të ki. Edhe është personalitet të cënë, nga i cidit personalitet kina mundësi me marrë në yrnek dhe biqim për çdo send në jetën tonë. Edhe atër pengamberit sallallahu alaihi wasallam, kur i erdhë shpaldja në bishtat ka qej, me onë të Gjibrilit, më njerë u këti ka Abdullah ibn Ummi Mektumi. Më njerë i ropë pishman për gabimin që e boni. Ama qka ke? Aja ati nuk folke për dënjo, folke për davet. Ama Allah dhe gjëldoshti mi të regu se edhe ki fukaraja, edhe ki zëngini, edhe ki i cidi është pa shkollë, po edhe ki i cidi është shumë i madhë me qenë, janë barabar të ambaj. Ke i dushmi thirë ti në fejë. E jo kur të verë, a i cidi është me post, a i cidi është ministrë e deputet, ti minet ati mirëno, e kur të verë a i fukaraja, a i ngrati cilë e donë fejnë dhe dinin, ti mi thonë, prej të rëndë, se s'ka pak njën për ti. Ja, krejt janë barabar. Të Allahu, janë më të mdojat atë cilët janë më takva. E jo atë atë cilët janë më zëngine e më të mdojat. Rosti, trejt. Në Medine, njëherë prej radhëve ndodhin një vjedhje. Ndodhin një vjedhje. Kurse në Medine jetojshin edhe musliman, po edhe jahudi. Edhe qka ndodhi? Muslimant ja nisin me kësi kryen, ka jahudit. Dhe mek, si duke të atona kam vedhë neve. Zararin, domin e pas kam bu jahudit. Sikur se të musliman, sot. I bëjmë në 100 zeza, faje një alom shkive, ma që domë e valam. A vetë ne kina bëat. A ma qka ja bëjmë, si ja bëjmë, me 100 rangolia, me 100 dalavere, i alom fajn tjetër kujtë. Edhe qka gishtin e drejtim ka në qeter, jo ka në jo, ka vetë vetë, a vetë kemi fajet.
E njëjta ka ndonë në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me sahabët. Atinve ju kishë pas vezë dikush diçka, edhe ato që ka ndodhë, vetë sa me këshirë vetë vetë vetën, shkojnë edhe këthen krytë, ka jahudit. Dhe me kja audit në e kam vjetë. Kolene se ndodhë kjo, edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sikur se me pas shqybe se i kam vjetë jahudit e jo muslimant. E Allah më zëgjelë zbret ajet Kur'anat. Dhe i thotë muslimanve, inna anzalna ilejke l'kitabe bil haqi, li tahkume bejnë nësi, bima arake Allah. Wala tekun lil khainina khasima. Sot oti pejgamber, ne do ta kemi zbrit kët libër. Ta kemi zbrit kët libër që me libër i cili është i drejtë, li tahkuma baina an-nas bima araka Allah. Ti gjykosh mes njerëzve me atë që Allahu të ka mësuar, me drejtësi demek. Wala tekun lil khainina khasima. Edhe thot, çka thot, mos ju dil në krah hajnave. Hajn është fjallë harabe, që i thënë në hajn. Hajn, dhe thot që është fjallë shqipe, rjetë për arabishtës. Edhe thot është fjallë e mitin se nga dutë me shfridzu për lopova, që mi thënë hajna. Edhe Allah o Zogjel e qërtej për nga menjës, ose dhe i tha, mos ju dil në krah hajnave. Që edhe pësa të i kije shok, edhe pësa të janë musliman, ato kam vedh, me kshire kush me mesin e tyre, e sta kam vedh një audit, edhe pse një audit i dushmekon i drejt. E jo zemra jote, me anu, ma shumë ka muslimat, e ma pak ka audit. Kur dhere adaleti, kur dhere drejtësia, s'ka audit muslimat, por vetëm drejtësi ka. Kur dhere drejtësia në pyjtja, adaleti, nuk ka e kam gjall, e kam shok, e kam mjaran, e kam gjall migje, e kam kushi, ja a. Dush me gjikun me drejt, dush me këshirë ka është e drejta. E jo qka e kite? Pa ma parasuj sa është sahabi, a është shok jot, a është jaran jot, a është dushman jot, dush me fol me drejt. Dhe Allah më zërë qenë, bishtat ka qej, tregoj se jahudit nuk kanë fajnë këtë mesele, por se fajnë ku qenë ka në mesin e muslimave. E kjo është personalitet, kjo është burë, nga cili burë ne du të me marë yrnek dhe shembol, dhe këtë burë dhe këtë yrnek du të që ta promovim në mesin ton, të amësojmë për yrnek edhe vlatve ton, edhe ne dhe tëtë në këtë formë, në këtë mënyrë, ta vazhdojmë jetën, deri në frimën e fundit. Allahu koftë razi për sabrin, wassalamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh. Inshallah në tërë me do të shpjegojmë për pamjen e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Sa shkoni gjatë, sa shkoni trash, sa shkoni kuq, sa shkoni zi, flokt, çfarë boj ka pas, a ka pas dredha, a shkurta, a gjata, tesha si ka pas, si janë duk, likura ati, kimet e ti, mjekrën e ti, gjatësin e ti, po si ka hec, po si ka folë, dhe kështu me radhë. Inshallah do më thonë, ligjeratë të arshme, ta kemi njoftim me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Allah koftë razi për sabrin. Nëse ka diku gjë një pyetje, le të urdhëroj. Bëre. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak. Pyetja është se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, apo më mirë thon, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sa vjet i ka pas kur ja kanë çelë zemrën? Dhe e dyta, edhe çka i ka bërë kur ja kanë çelë zemrën? Kush e din sa vjet i ka pas pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Sa? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pas 5 vjet kur ja kanë çelë zemrën. Në hadithin të cënë e transmiton e nejsi rëtëllë në honë, thot e kun pa dikur ma vonë për nga merin së sëllëm, e kun pa edhe nishonin e operacionin që e kanë qenë zengma. E kun pa nishonin së të prejme. Qëtër ka posë operacionin? Pa. E kun pa nishonin e qelme së zemrës së ti. Kun e pëjtham operacion, atër s'ka pasë. Hirushka klinika, se kemi apo klinika kirurgjike, por dhe kanë qelë zemrën. E thot, e nejës do të kumpon nishonin
e çelmës së zemrës së tij. Ki pa kur e prend likurën dikon, jet nishan, jet vin. Ku më ditë sa mirë me çepaj kirurgi, jet diçka. Do thot nishan. Pejgamberi sa selam i ka pas 5 vjet. Kur ka ndodhur tregimi i çelës së zemrës së pejgamberit sa selam. Në atë ditë që përmend rast se kanë ardhur dy melek, kanë marrë pejgamberin sa selam, ja kanë çelë zemrën, ja kanë nxjerrë zemrën prej vendit edhe me një sahan, me një tas, e ja kanë la zemrën me ujë zemzemi. Që me la zemrën e ti me pastrun nga çdo e keqe. Që me la zemrën e ti dhe me pastrun nga çdo e keqe. Edhe për sëri qatë zemrën e marën e vëndojnë në vendin e vetë, edhe dhe të thotë jam shenjë në zemrën ashtu si ka konën, si ka pasije. Dhe dhe në Allah Zëgjel ka dërgu me lektë pasatëshë, të cërët ja kanë qelë zemrën për nga meri sasërëm, ja kanë la me ujë zemzemi me një sahan, edhe për sëri ja kanë këthin vendin e vetë. Kjo ka ndosë kur për nga meri sasërëm i ka pas 5 vjetë. Si? Ja kanë hek atë të timë në direkt atë. Po, ja kanë hek do me thonën qëto si fat të kesh që ka mundësi me pas njeri. Për qatë për nga meri sasërëm është adëllu në nasë, është njeri maj drejtë, është njeri maj i butë, maj sinqertë. Kjo nuk o rasishtë. Kjo nuk o rasishtë. Në këtë hakasim mu bo, ma drejtë, ma të mirë. Ama dë njerë, dim me alon fajnën dhe që tërkujtë. Pa Allah unë e ja, kjetëri. Si pa ta fajtën. Si? Diherë, e kam bo diherë. Su që e kam bo diherë, njerë në moshën 5 vjeqare. Njëherë do me thonën, para se me i artë nga më bëllë dhe kisa e dhjo. Ka bjumë një. Pa. Diherë. Ordo. Para ka ndrë Allah që me hejtë mundësit të prezentojnë për deshte, e shalarej dhe në vërëtjesme, në shumë temë së lume. Më interesoj për ato tre vërëtje që ja ka dhenë Allah me vahje, në më kanë për Amerikë se sa, në rëshime që janë bërë, të rëshime i parë në vetërna, se të qështë e asë i gruës, që ka anun, që ka dashë me martu për Amerikë, se në mërën vesh aja ka martu për. E ka martu se Allah, Zotele, e ka urdhënu. E ka urdhënu. Pa. Edhe Allah, Zotele, në Kur'an e përmend, se thotë ne, kina me të martu me këtë gruja. Ne do më dhënë kina me të martu me ketë gruja. E ka... Pa. Pas e si urdhënoj zedin që ta mbatë, pas e do më dhënë a jelëshonë dhe i martu. A jelëshonë se zbret shpallje, dhe me zedin nuk e do, ma. E ti cidi, do më dhënën, pa të qef me ma, e skalzove fillin me mshefat, pse e pse u tutë njerëzit mu stafojnë mua betin. Pse amore shosit grunit. Pse amore shosit grunit e kanë me thonë njerëzit kështu bafe, pse dhe kësaj për nga mesi se mu ka largun. Edhe pse do me thonë a e ka pas nevoj që ta martoj atë grunin. E Allah ozë gjerë sot qëtash, kina me të nëzirin me i danë atë që e mshefin zemër, edhe kina me të regu se ti su dash mu frikë për njerëzve, po u dash mu frikë për Allah ozë gjerë, edhe thot qëtash, e shtash të të ne, kina me të martu me këtë gruje. Edhe ku ka martu për nga mesa së në mandë gruje. Në surët e Lahzab, ajeti 37. Kush ka qef mund të lezojt regimin Kur'an? Ahzab 37. Ahzab. Surët e Lahzab, ajeti numër 37. O shmartu për nga mesa në mandë gruje, po të atish. E fike me. Pojnë. Për nga meri sësërën më akon vetëm njëherë në haqë, kurse në umër akon në dyherë. Në haqë vetëm njëherë akon një të në vetë. Haqë lëveda. Êshtë njësë një vjetë më herët, po nuk i kanë lënë për nga meri sësërën, masa një vitin arshëm e ka bo haqën për nga meri sësërën. Edhe më vdesë, masë shëti haqët vdesë. Jo rastësisht dhe më thonëm në haqët e lëvada zbret ajeti kuranor Adë kushedin ajeti kuranor dhe haqët e lëvada Pa që është ajeti kur anë vërëdhitur e komë lista me dina dhe të dhe jam i knaqër që fej juve tjetë islami dhe më dhe që dini juve tjetë islami
Kjo ajet kuranor, por fillimin e ajetit اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا. Sot Allahu Azzajal, unë sot juve e kmelto, do të them, va komplotsu juve mirësit, edhe dinin va kombo tamam dhe jam i kënaqur që kjo fe të jetë dini juve, që Islami të jetë dini juve. Kjo është اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام. Sa që një pjesë sahabëve kur e kanë dëgju këtë ajet kuranor kanë nisë me kajt. Pse e kanë kuptu se jërë të fundi pengamberi sa sëllëm. Ma i si dini u bo të amam, atër usos edhe punë e pengamberi sa sëllëm. E kur sosët punë e pengamberi, nuk mbetet për kur gjohë ma shumë, ma shumë përvec se me vdek. Edhe do të tëtë, kjo është ajeti kuranorë cili zbriti në haqën në më të mirës. Do në pengamberi sa sëllëm i ka bo dy umbra, një haqë, nëntë Ramazan e ka majtë Ramazan. Maraton, inshallah, kena menis kur ta kryjm ket. Dersët e dersët do të thonën për pejgamberin sa selam prej cudnis deri në pejgamber. Është edhe një histori në vete. Prej i vogël, prej paralindjes deri sa u zhbu pejgamber. Kjo që i themi në shtap prej, maj si është bëhë pengamere në këton. Kjo është dhe më thënë ma shumë në aspektin pedagogik, pengamere në sasallem si urnek dhe si shembo. Qa që ka dhënë imë Ramazan, qa? Natë, veç natë. Në 43 vetë gradë. Si? Tek në mërë dhe, kënë 43 vetë, a i kërë? Në 40 vetë, i kërë. Pse Ramazoni është bo farz vitin e ditë si pas i gjërejtë, 2 vjetë maj si ka ardhë në Medine. Në Mekë të konën 13 vetë, se ka pas farz me majtë Ramazan, s'ka në majtë, sepse muslimanë janë konë të lishtë atje. Janë konë të lishtë. Maj si ka ardhë në Medine, 1 vjetë i kam bojë, 2 vjetë kër janë pjekë pak, atër dhe më thonë, ka zbrita ajeti dhe va ka bëhë farz agjerimin e mojë të Ramazan. A kjo që ka ardhë nga më rëkën 40 vjetë, a ta të shka njëri pëse njëri 40 vjetë ma i përqeshën, dhe të një mamat të orë dhe bërë. Pa. E ka ardhë djetarë që kam bëhë namaz në rikën të amri, vjeti 40 vjetë, dhe më të shka, ka li bereqeni që dhe që të ditë. Moshën 40 vjeqare, dhe më thonë, buri i plëtsohët. Bëhët të mamin e burë. Pse bëhet bashkimi i takatit fizik, fuqisë fizike dhe asaj mentale, dhe asaj intelektuale. Do të thonë kompleton të dijat. Pse i rivi kur i ka 20 vjet, është shumë i fortë me vujut, me takat. Ama menin e ka të lishtë. Ai mendon se çdo se çka fluturon mund ta haje. Tamamin e çështoj është. Edhe njeri do të t'i rivi prej 20 vetë, dërën 30 vetë, ko qera gajle. Ko gajle të martohet, bëje cu, që tërku një koment. Mas 30 vetë, anis mu pjek. Derin 40, ta mamile bo, do më thonën si duhet. Kur t'i ban 40, aj do më thonën edhe i fort është, Allah do më thonën se kanë shtu amortizerat, mat, edhe tjetrat qka, edhe kamenjo është ma tamam. Ndryshe me ndonë 40 veçare, ndryshe me ndonë 20 veçare. Pse 40 vjeçari i mat gjonat në 6 antë. Si, e mat punën drejt, e mat punën ka gjasta, ka e majta. E mat punën edhe mas. E mat punën tërma, e mat punën të pashtë. Po ja e kararin, vendimit të vetë, punës të vetë. I rivi, e këshirë drejt, a e qoj e qoj. I hea i punë. Ku delë se matë? Ku delë se matë? A i cili ka 4 vetë e matë edhe kudel. Edhe lafat i ka më ndryshe, qëndrimet i ka më ndryshe, edhe kështu më rrasë. Edhe për qatë, ata të cilët i kam bëhë 40 vetë, du të menis me shqit mentë. Jo menet me një qëshë, edhe me shujtë. Ja, du të menis, a i mimsu tjertë. Pse ka bëhë për vojme edhe o shpjek të mamile. Edhe o shpjek të mamile. Për çet, për këtë sebeb njëna prej hikmeteve sepse pejgamberi sa selam i ka ardhur në shpallja në moshën 40 vjeçare, është edhe kjo.
se do të njeriu do të të moshën 40 veçare, mo pjekët. Për qatë arabisht, njeri deri 40 vetë quhet shabë, quhet i ri. Mas 40 vetëve, quhet kibir, i mas. Deri 40 vetë quhet shabë, i ri. Pse alo flitëra. Mas 40 vetëve quhet kibir, i mas. Arabisht i dalën këta dhe më thonë. Çdo mosh e ka atë emrin e vetë edhe emërtimin e vetë të posaçme. Ati pyshin ato të shkushin, alo dherim 40 vetër të me ikonë njëri. Po. Alo fjara. Alo fjara. Alo fjara. Fjale urtë, pleçve e ka të zëna ka gjenë. 40 vetër të remojnë. Që e kam përdorë, do të pleçët e tonë, që ka thonë njëri dherim 40 vetë, alo është a gjami. Pa, si. Edhe do të me një falë mënyrën zënë vendë kjo. Pronë një talin dhe një fjale, dhe tuqë që e kanë, dhe kërkë tërtë. A i dhe që të në 40 dhe me i lesha, më kjo gabim më këtë gjatë faktikisht. A i gabim është. Gabim? Dhe i të gabim është. Do më thonë, të ne e përdurën atë ma shumë si shaka, si shaka më të thonë. Do më thonë, si shaka, që të në kërkë tërtë e li belli. Altë më shgjitë mishte. Dhe më në kërë këtërt, Eli Belli, dhe më thënë Eli ka dalë më në medan, dijet më ka e kohudhën, altë më shgjitë mishte, 60 ka shku dhe mek. E kina qumë të vorët. Këta e më fjallë që përdojnë më shumë për shaka, pse njeri ko do bi, dhe të thëtë, prej qëqërizve, prej 40, si do mos, këtë do më dhe për e potencaj, dhe jera si shte përmenda. Gjëmatlitës e të i kam boka 40 vetë. Duhet që qëndrimet, lafat, muhabetet të kenë pak ma njëje. Pse ato kur gabojnë me qëdim, jo pse se din. Gabojnë do me thonën pse do me bojë dhe një dalavere, dhe një shetanak. Jo pse do me, jo pse e bojnë një pa qëdim. Sa i cilë e bëjnë 40, mo do me thonën me mënyrën e të menduarit e kanë ndryshe. Trunin e ka të zhvillume dhe është i përgatit për shumë gjonë. Edhe ajdo me thonë atë inteligencë të cënë e posëdonë duhet me shfridzu për ka e mira, jo për ka e keqe. Për kësha këtë të i rivi, fjallën të cënë fjallë a thotë një për qëmë për ka e mira, njënë i cilë e ko 40 vetë, 50 vetë, zevend. Ama dhe për ka e keqe a zevend. Sikur se ndodhë me do matë vjetër qënë, që i kanë 40 vetë, 50 vetë, që ka i thotë rivit, më ogën sa i ri cepaj, qo. Se kur në qakës s'ka hajtë pitaj. Kjo gabim është. Edhe kjo shumë keqë ndikon të i rivi. Shumë keqë ndikon. Pse i jep të rivit zalet për ka e keqa. I jep hofë për ka e keqa. Ama qka ndodhën a i mi thonën me hofën këshirëm ti i ri. Rimin dush me shfridzun ledzim të librave. Dush me shfridzun shkollë. Dush me shfridzun që më bu ma tërbjelin. Ma intelektual. Dush me shfridzun që ti me këtë rinim me punu që vishë një ditë boshu dhe që si popullit tanë. Me pas, do më thonë, qëllim shumë të naltë. E jo të rivin, do më thonë, me mësu për ka e keqja. Fatë kësi që në kemi edhe asit, cërë, do më thonë, me qërinë e vetë, i ka po 40 vetë, 50 vetë, me ca me folë për ka e mire, e folë dalash për ka e keqja. Edhe kjo është shumë nga bimi masë. Njën 40 vetë, kofë që e ka marrë veshtë, e ka marrë veshtë, të më që andarët për para të ushinë. Paj 40 vjetë, si shkuja e lakë që ato që shiknin e takaj e vetin si tjetë e gjafë. Qënki 40 vjetë kur bënsh, mu e ka mërënjitat, po dutin e vetë e li, po të bënsh pishmon të largohet të shijave. A gjia thot... A li te halë, shkuan më të menterija. E kam përmend të pleçt më heret, dhe kanë thonë nëse njeri dherën 40 vjetë shortohet, mirë. Nëse nuk shortohet dherë atër, si e ka njës dalash dhe e qojë. Edhe ka një farë bazë kjo. Ka një falbaze, edhe pse do të thotë tibia është qelë edhe për ata. Edhe për ata të cëti kam bo 40 vetë edhe 50 vetë, Allah s'kan shkejnë në gjami, nuk është vonë që me thonë bismillah. Ka vaksa dush. Edhe dvinë edhe ata të bonë, domaqinat të bonë, musliman të mirë dhe kështu me rrasë. Ta mu e kanë gjithë vendin e vetë, më fundi ka ardi i pjekët do nështë e mu. Nuk është i eshi. Allah koftë razi për samë. Inshallah. Salam alikum. Inshallah kështë bonë të peshë mund. Allah i ka bodhë ja bërë. Amin ja. Librin me të.
dhe se djetë në të në shumë kjel, jenë në shumë dhe lartë dhëmë, në hoje e feje, fjerë bollëk. Edhe mëse nga ko për stje për shumë, se fundi është e sinal, të është e praftu, është e në shumë.